se studiojnë viktimen, e studiojnë lëvizjet. Peshtën e rasteve, nëse ato, sepse ka raste kur ato zhvillohen në vend publik, kryet vrasjeve. Po ka raste kur edhe vrahet dikush ekzekutohet në mënyrë të gabuar, sepse ja ka dhënë atje fotografi. Territori i Kosovës më shumë shfrytëzohet si vend i mshefjes tyne, se sa që është dhe Kosova nuk e ka atë kapacitet edhe në atë numër, edhe në atë shkollë të organizimit vrasje me pagesë që ka Shqipëria. Kështu që më shumë është prezente ardhja ndoshta prej Shqipërisë këtu, apo suportimi nga ajo pjesë e sa, ndërsa në Shqipëri kemi pas në Kosovë, kemi pas raste ku janë mshefqe e cekve dhe koloneli Refkia, ka pas raste ku këtu janë mshefë dhe tashti ajo tregon që nuk kemi të bëjmë rrallë, herë kemi të bëjmë vetëm me një vend caktum, me një region caktum, për kjo ka karakter ka njëra dhe ndërkomtar, dhe manë me vetë faktë që... Pra po tani që në Kosovë rrasën pagesi kryen njerëzit nga jashtë. Nga jashtë, ma shumë se sa, se nuk është niveli i profesionalizmit grupeve të në kriminole, dhe pse nuk është që s'kemi, edhe në këtu. Por, si që shë janë nivel të organizimit grupet në shtetet të tjera. Edhe në Shqipëri, po edhe në Serbi, po edhe në Malzi, si dhe mos, që kemi kartelit ndryshëm, edhe, por më rëndësi është që të këto raste, me seksu edhe për publikun, objektivja shumë i shenjëstruar mënyrë të sakt dhjetë për konashtë, se studiojnë viktimin, studiojnë levizet e tina, komplet e din ku jeton, vendin kryesor, levizet e tina, etjera, por shpeshtën rasteve, nëse ato, sepse ka raste kur ato zhvillohen në vend publik, kryet vrasje me pagesë, vend publik. Edhe pse nuk janë shumë të shpeshta, sepse ta e zgjedhin kohën, dhe aty ka raste kur kanë pësuar edhe njerëz të pafajshëm. Tu është rreziku i madh që edhe pësojnë edhe njerëz që fare s'kanë bënë me atë incident, me atë konflikt, apo me nuk janë target, apo ka raste kur edhe vrahet dikush ekzekutohet në mënyrë të gabuar, sepse ja ka dhënë atje fotografinë, dhënat atij personi, po çeja dikush për ngjon gjithmonë dikon tjetër edhe kjo. Po më rëndësi është me theksu këtë se parandalimi dhe zbulimi i këtyre rasteve është tetë komplekse dhe i vështirë. Dhe sidomos sa i përket aspektit hetimor, dhe sa zhvillohen hetimet që kanë të bëjnë edhe me gjetjen e provave, këtu për pa zbatim të masave të veçanta, apo të mshefta, këtu me veprime klasike të hetimit, është shumë vështirë me ardhet e dëshmit, me ardhet e dhe një edhon që nga qënë apo në krimin aty në pistave të jetimit apo indiceve të ndryshme që duhet të pasëronë dhe të kënë atër dhe një